Ngulini mapa saj. Ka ky ka bo të merr në media, i ka burgos mediat, i ka burgos njerëzit pa bo kur gjo. Edhe në Kosovë përmes pushtetit ton arriti me marr edhe në mënyrën më të poshtër me marr njerëz dhe me qumë burgos pa bo gjë të keqe. Okej, okay, mirë, Tarazhi? Ajo ndoj. Jam unë pavarësisht nga mbiemrin që ju keni marr atje shumë mirë edhe Tarazhi, po zakonisht njihem si me mbiemër ndoj. Mirë, zotë ndoj. Të ta kemi parasysh për era tjera. Ani përsa, po, përsa i përket marrëdhënieve të Shqipërisë të rikthehemi dhe herë të shqiptarëve në Ballkan me këto dy klane politike, njëra në pushtet dhe tjetra me pretendime për të ardhur në pushtet. Unë them që analiza jonë nuk do të fokusohet shumë tek përplasja dhe arsyet e përplasjes tyre se sa tek ajo që ndikon marrëdhënia e tyre se sa ndikon dhe sa shfrytëzon Erdogani dhe pushteti i tij këtë marrëdhënie për të krijuar një ambient dy partiak, po ta themi, një ambient partikularist ku një pal rreshtohen pro Gülen dhe pala tjetër e shqiptarëve pro Erdogan. Që në fakt shqiptarëve do duhet të interesonte fare për luftat e brendshme. Nuk duhet të ekzistojë ky rreshtim, sepse Turqia po marrin pjesën e Erdoganit, pjesën e qeverisë dhe pushtetit të tij. Këtu në marrëdhënie me Shqipërinë, Kosovën dhe Serbinë, Erdogan dhe shteti turk investon më shumë në dobi të Serbisë se sa të Shqipërisë. Nëse këta analistë e përdorin si argument po na modernizon ushtrinë, se bie 20 drona në Shqipëri apo 20 dron në Kosovë, kur ka 20.000 dron në Serbi. Unë do i bëja pyetjen këtyre që mbështesin influencat erdoganiste në Shqiptari. Okay. Pse i pajis me armatim? Dhe pse ndihmon modernizimin shumë më tepër se sa në Shqipëri dhe në Kosovë të ushtrisë serbisë? Pse pyetja është për Blakaj, na? Armatim. Okej, okay, ata marrin përgjigjen nga Blakaj sepse ashtu jemi fare në fund. Ku është ai armatim që i qohet serbisë? Aq më tepër që po krijon dhe një industri prodhimit dronëve dhe kjo është fatale. Po, dhe ky ka qenë paralajmërimi i fundit kur Erdogan ishte në Beograd. Shikojeni, në Kosovë duhet ketë liri për dy mendime. Mendimi i parë është për të thënë gjërat e parëndësishme dhe mendimi të cilën duhet ta trasojnë organet shtetërore. Mendimi që duhet ta trasojnë organet shtetërore është të bashkëpunojnë me shtetin turk, me shtetin amerikan dhe jo me organizatat të konceptit deep state ose të konceptit proxy. Kjo është... Por bashkëpunim me shtet, a i bie që Kosova të refuzoj çdo kërkesë të Turqisë apo dhe të kishte refuzuar në kohën kur kërkosh njerëz që synohesh në apolidhesh me Gülen? Unë e thashë edhe në fillim të emisionit, në qovë se përgjë është pytja vetëm për të arrestuarit. Po nuk është pytja vetëm për të arrestuarit. Jo, janë edhe institucionet tjera. Problemi është shumë me i thellë. Organizata Feto sot, për ditën kur flasim, është organizat me 4 milion antarë, me 100.000 antarë në shtetin e Gjermanisë, në membrojtje thuaja edhe politike në shtetet e bashkuarat të Amerikës, dhe qeshtja është që kjo organizat, momentin, i ka mbi 50 miliard dolar pasuri neto. Por qështja? Nuk e di kush do t'a udhëheqë, gjithmonë do të linë një... Pro 50 miliard euro pasuri. Për momentin... Por qështja është tjetër? Sa i vynë Erdoganit në këtë moment një oponent politik? Nëse shohim nga e kaluara, të gjithë personat të cilët kanë bajt pushtet për një kohë gjatë, e kanë pas të pamundur, pa pas oponent politik. Në cili pritët e të jarëshmi për Erdogan? Në mendësinë patriotike të Turqisë, cila ka mendësinë patriotike shumë të gjatë, trashëguar dhe parandërin, populli me një proklamohen si tradhtar nuk të shiron pozicionuar. Fakti pse organizata Feto nuk vepron më në Turqi, nuk është vetëm për shkak të aktivitetit të shtetit turk, është një fakt tjetër se cekut ju paraprakisht 4 milion antarë. Ka qenë. Dhe ata mund të jenë turq. Po, ja, kanë qenë turq. Dhe si thani që turqit nuk bashkullojnë me... Apo gjithkush është tradhtar në momentit që nuk ishkon për shtatit dikujt një krahu politik. Jo, nuk është qështja. Shikojeni, në grushtin në shtetit të viti 2016 kanë vdekur 252 persona dhe janë lënduar me lëndime të rënda 2734 njerëz. Me qindra, mira janë burgos.
Sakt, sa gazetarët janë burgosur? Është shumë e thjeshtë. Goditja fjalës lir. Goditja ndaj shtetit. Sa ka qenë numri të burgosurve, Blaka? E din që ka qenë